Pas rënjes së murit të Berlinit në nëntor 89, ish kancelari i Gjermanisë Perëndimore, Willy Brandt, parashikoi se ribashkimi më në fund do të lejonte atë që i përket të rritet së bashku, sa optimist tingëllon ai imazh 35 vite më vonë. Rezultatet historike të zgjedhjeve në Turingi dhe Saksoni paraqesin një tablo të një Gjermanie, rajonet lindore dhe perëndimore të së cilës po largohen gjithnjëherë më shumë, thekson Philip Otterman në një analizë për The Guardian. Alternativa e ekstremit të djathtë kundër emigracionit për Gjermaninë po kalon një val populiste në ekonominë më të madhe të Evropës. Nëse zgjedhjet federale do të mbahen nesër, sondazhet e fundit tregojnë se partia mund të bëhet grupi i dytë më i fortë në Bundestag, por vetëm në shtetet lindore, AfD mund të pretendojë të ketë mandatin për të formuar qeverinë e ardhshme. Siç ka bërë tashmë lideri i saj nga Turingia, Björn Höcke, pasi doli në krye në zgjedhjet shtetërore për herë të parë. Dhe në asnjë nga shtetet perëndimore, sondazhet nuk parashikojnë aq seriozisht partitë e themeluara të qendrës së djathtë dhe të qendrës së majtë sfiduese të ekstremit të djathtë sa në Saksoni, ku parashikimet e vendosin AfD në një garë kokë më kokë me konservatorin Kristian Demokrat, me këtë të fundit pak përpara në exit poll. Në Brandenburg, shteti që rrethon kryeqytetin e Berlinit, AfD pritet bëhet partia më fort në fund të këtij muaji, përsa kohë që partitë e mbetura arrin të mbajnë një kordon sanitar rreth të djathës ekstreme dhe ta pengojnë ato të fitojë një shumicë ëndrat e saj për të marrë pushtetin, ka të ngjarë mbeten vetëm një aspirat. Megjithatë, krijimi i AfD si një forcë dominuese rajonale ngre pyetje serioze dhe shqetësuese në lidhje me identitetin politik të Gjermanisë dhe si të frenohet ngritja e forcave të tilla në të ardhmen. Për vite me radhë, në Gjermani supozohet se sapo shtetet lindore të kapeshin ekonomikisht me pjesën tjetër të vendit, perspektivat e tyre politike do të përputheshin. Sipas një arsyetimi të tillë, ngritja e AfD-s u hodh si një votë proteste kundër pabarazive të vazhdueshme në të ardhura, punësim dhe standarde jetese. Por ekonomia dhe demografia shkojnë aq larg vetëm në shpjegimin e rezultatit votimit të së dielës. Popullsia në lindje është më e vjetër se ajo në Perëndim, por demografikisht nuk është më e gjakderdhur siç ishte gjatë viteve të fundit të Republikës Demokratike Gjermane dhe dy dekadave që pasuan. Në fakt, çdo vit që nga viti 2017 gjithnjëherë më shumë njerëz kanë migruar nga Perëndimi në lindje, papunësia është më e lartë, por vetëm me një fraksion. Kontrasti i vërtet këtu është midis Gjermanive veriore dhe jugore. Në dy vitet e fundit, ekonomitë e vendeve lindore janë rritur më shpejt se ato të Perëndimit, pasi lojtarët global si Tesla dhe Intel ngritën fabrika në vendet lindore. Nivelet e emigracionit në shtetet lindore që shkuan kutitë e votimit të dielën mbrëma janë ndër më të ultat në të gjithë Gjermaninë. Sipas një sondazhi të lëshuar nga qeveria e Olaf Scholz në fillim të këtij viti, rreth 19% e gjermano-lindorëve thonë se ndjejnë se kanë vedur mbrapa. Kjo është dy herë më shumë se në Perëndim 8%, por gjithsesi do të sugjeronte që 80% e popullsisë së pesë shteteve lindore nuk ndjejnë se po humbasin. Megjithatë, një numër i konsiderueshëm prej tyre hodhën votat e tyre për partinë e cila në degën e saj në Turingi është certifikuar si ekstremiste e djathtë. Sociologu me origjinë lindore Stefan Mau shpiku termin ossification për këtë prirje, një lloj me zhargon për qytetarët e RDG-s dhe procesin biologjik me anë të të cilit indet ngurtësohen në kockë. Larg nga e kapura e hapit, shkruan Mau në librin e tij të fundit, Ungleich Vereins. Gjermania lindore voton ndryshe nga Perëndimi, pikrisht sepse ajo tashmë e ka kapur dhe tani pretendon se pohon identitetin e saj të veçantë. Në librin e tij, Një Mijë Fillime, i cili fitoi çmimin kryesor gjerman të këtij viti për letërsinë jo fiction, historiania Kristina Morin thotë se AfD po fiton në lindje sepse ka qenë në gjendje të kuptojë ato që demokracia përfshin, e cila ka formësuar 40 vjet në sundimin komunist dhe ndryshe nga ajo në Perëndim. Kjo mund të tingulloj paradoksale, pasi RDG ishte një diktaturë një partiake pas zgjedhjeve të lira dhe pandarjeve të pushteteve shtetërore. Megjithatë, regjimi i RDG-s pretendoi konceptin e demokracisë për qëllimet e veta dhe prerazi. Përvoja historike e asaj lloj pseudodemokracie, argumenton ajo, ishte një nga arsyet pse AfD arriti të mobilizonte shumë tepër jo votues të mëparshëm në lindje se sa partitë e tjera. Është e vetmja parti në Gjermani që kërkon që presidenti zgjidhet drejt për drejt nga qytetarët në vend të një konvent federale dhe ka mbrojtur demokracinë drejt për drejt me referendume të rregullta të stilit zviceran. Ka çdo arsye për të mos besuar pretendimin e AfD se ajo thjesht përfaqëson një traditë të ndryshme demokratike. Në themel të historisë së tij, fuqizimit është një zinxhir mendimi thellësisht racist që i portretizon lindorët si gjerman më të pastër, sepse ata i rezistuan multikulturalizmit dhe të gjitha ideve që hyjnë në diskursin e Gjermanisë perëndimore pas revolucioneve studentore të vitit 68, por si Mao, ashtu edhe Morina sugjerojnë se fitimi i votuesve të ekstremit të djath mund të funksionojë vetëm nëse ata i angazhojnë drejt për drejt përmes mjeteve jo konvencionale dhe krijuese, siç janë asambletë e qytetarëve vendas. Për të ndalur dhe në fund tek e kundërta është vendosja e lindjes dhe perëndimit të Gjermanisë, qendra politike duhet të fillojë të mendojë ashkutis votimit.